Aleksandar Vučić është sot një nga figurat më të kritikuara në Parlamentin Evropian, i denoncuar për dhunë institucionale, shkelje të lirive civile dhe aleanca me forca anti-europiane. Me votën ndërmuese të eurodeputetëve javën e kaluar, Serbia zyrtare u përball me një dënim të qartë moral dhe politik nga Brukseli. Por në hijen e kësaj kritike ndaj Beogradit, Tirana duhet vështrojë me vëmendje pasqyrën që po shfaqet për të, sepse ndërsa në diskurs dhe diplomaci Edi Rama avion të shfaqet si një kampion i integrimit evropian, në praktik Shqipëria po përjeton një përqendrim alarmant të pushtetit, kontroll mbi mediat dhe një sistem drejtësie ende të kapur nga klasa politike. Diferenca mes Ramës dhe Vučićit nuk është në mënyrën si sundojnë, por në mënyrën si shiten jashtë vendit. Rama është mjeshtër i PR-it ndërkombëtar. Ai di të flasë gjuhën e Brukselit, të buzëqesh në samite dhe të prezantohet si një njeri i stabilitetit, por kjo nuk mund të fshijë realitetin e brendshëm që është bërë gjithnjë e më i dhunshëm politikisht. Pushteti vendor, legislativi dhe një pjesë e mirë e sistemit të drejtësisë janë sot të përqendruara në duart e mazhorancës absolute të një njeriu. Skandalet e korrupsionit, nga inceneratorët e koncesionet e dyshimta dhe PPP-t klienteliste, kanë kaluar çdo prag tolerues për një demokraci funksionale, ndërkohë presioni mbi mediat kritike është real, i dokumentuar nga organizata ndërkombëtare, por i heshtur nga aleatat ndërkombëtar për arsye gjeopolitike. Ajo që ndodh sot me Vučićin duhet të jetë paralajmërim për Edi Ramën. Në fillim edhe presidenti serb ishte i mirëpritur në tavolinat perëndimore, shihej si garant i paqes dhe si faktor stabiliteti në rajon. Por me kalimin e kohës gjuha e tij me dy kuptime, lidhjet me Moskën dhe Pekinin, edhe mbi të gjitha abuzimi i brendshëm me institucionet, e nxorën zbuluar para syve të Europës. Paralelizmi është i rrezikshëm por edhe i nevojshëm. Rama rrezikon të ndjekë të njëjtën rrugë. Nëse nuk vendos të ndalë këtë model autoritar të qeverisjes, një kryeministër nuk mund të mbajë gjithë pushtetet dhe në të njëjtën kohë të predikojë demokraci nga podiumet ndërkombëtare. Për Bashkimin Evropian ky është momenti për të bërë ndarjen mes fasadës dhe thelbit. Nëse Serbia po denoncohet për shkelje të parimeve demokratike, Shqipëria nuk mund të lavdërohet për retorik, kur realiteti është shpesh më i ngjashëm se sa ndryshe. Tolerimi ndaj devijimeve demokratike në emër të stabilitetit rajonal është një strategji që prodhon më shumë autokrat se sa lider të përgjegjshëm. Rama mund mos jetë Vučić në stil, por është shumë pranë në strukturë. Edhe nëse BE po zbulon me vonesë realitetin serb, ka ende kohë të shohë Shqipërinë për atë që është, një vend që meriton integrimin, por vetëm nëse udhëhiqet nga parimet, jo nga propaganda.